11, si sot i vitë, do jem këngëtari më i fort në Shqipëri. Sa do bësh ti? Do jem këngëtari më i fort në Shqipëri. No. Pse ke i natë? Smjerosh. Kur do dalë kënga jote? E, se ke i natë, më dha, se thë no. Kur do dalë kënga jote? Leje më kur do dalë kënga ime, se ke i natë? U vetëm du, kur do dalë kënga jote? A, shëmë, gëtë, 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 shëmë, e miljanë, shëmë, a? Kur do dalë kënga jote? Vetëm të më të rëgohë. Shumë shvejtë. Për ja. A, bojmë datën fix, ku i qesim dytë këngët? O, bishë, në në motër si e dhe, këtë u këti për mush. A i qëjtë këngë të fixë, ali disi? Kërëtë i të vërshumë, da, të shohë e ropë të modrë, shohë e ka bëmë me grego. A di du të aqesë o dhonë, du të prisë. Unë para e mërë du të aqesë. Ke lidhje ti me mu, më burë. Pasha, kishë në lajë, da disi të kam dhe. Unë të amësë alfabetin edhe në gjuhë Shqipe, edhe në gjuhë Gjermanishtë, edhe ja. Që që, unë që kam fjallorë për me shkru, ty asë menda nuk shkru pra fjallorë. Po, ja ma bishë se s'ke lidhje ti me mu. Që që, me recitu, din edhe djali im trimi, po tek të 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 Unë ti t'kam kryu, o bishë. Së më nëshme falë. Unë ka kryu i madhi zotë. Okej, okej, ti i madhi zotë ka kryu, po si personaj flasim të. Unë ti t'kam kryur. Lek. E, lek.